Ligjvënësi thirrën seancën për të diskutuar ligjin që mbron kompanitë e teknologjisë nga përgjegjësia ligjore për gjuhën e përdorur në shkrimet në faqet e tyre. Kompanitë u kritikuan për një sër vendimesh që kanë marrë së fundmi. Disa senatorë republikanë thanë se kompanitë e rrjeteve sociale po veprojnë në mënyrë arbitrare duke bllokuar ose etiketuar përmbajtjen konservatore. Fakti që po ndodh censurë selektive në mes të fushatës zgjedhore rrit në mënyrë të madhe fuqinë e përdorur nga Facebook dhe Twitter. Demokratët kritikuan kohën e thirrjes së seancës dëgjimore, ndërsa zgjedhjet zhvillohen në më pak se një javë. Jam i revoltuar që kolegët republikan po zhvillojnë një seancë vetëm pak ditë para zgjedhjeve, ku duket se po përpiqen të friksojnë platformat në përpjekje për të shtyrë në favor të presidentit Trump. Nga ana e tij, shefi ekzekutiv i kompanisë Twitter, Jack Dorsey, theksoi përpjekjet për të ofruar përdoruesve një farë kontrolli mbi algoritmet që përcaktojnë përmbajtjen që ata shohin. Ne ndërmorëm hapin e parë duke shtuar transparencën me krijimin e butonit për çaktivizimin e algoritmeve në profile, duke u mundësuar njerëzve të zgjedhin algoritme të krijuara nga palë të treta për të renditur dhe filtruar përmbajtjen. Kjo është ide shumë energjike që mund të arrihet. Drejtori i kompanisë Facebook, Mark Zuckerberg, duket se i mirëpret ndërhyrjet e paleve të treta për të përcaktuar kufit e gjuhës së përshtatshme në internet. Kur këto thirrje bëhen nga një kompani private, ne na duhet një proces më i përgjegjshëm, tek i cili njerëzit të kenë besim dhe që t'u jap platformave siguri. And that gives platforms certainty. Alexandra Givens nga Qendra për Demokraci dhe Teknologji thotë se qeveria është e kufizuar në veprimet ndaj këtyre kompanive. Under our constitution, the government can't. Sipas kushtetutës, qeveria nuk mund t'i thotë Facebookut të largojë nga faqja një fjalim që cilësohet se i keq, por që është i ligjshëm. Pra, ndërsa në Kongres diskutohet ligji, është me rëndësi të kuptojmë se kjo është vetëm një pjesë e asaj ku duhet të përqendrohemi. Kryesorja është që vetë platformat të jenë të përgjegjshme në përdorimin e fuqisë së tyre. Duke marrë parasysh shtrirjen dhe ndikimin e madh të këtyre kompanive, disa ekspertë pohojnë se ligjvënësit duhet të përqendrohen në çështje gjithëpërfshirëse. Përgjegjësia e vërtet përcaktohet nga ligji i privatësisë. Këto janë mënyra për të rregulluar sjelljen e kompanive në internet për tema që nuk lidhen drejt për drejt me gjuhën e përdorur. Kur kanë mbetur edhe pak ditë deri në zgjedhjet presidenciale amerikane, seansa vuri në dukje rëndësinë që kanë sot këto kompani.